Me Indritin jemi që 15 ose 16 vjeç. Edhe jemi njohur në këtë periudhë në adoleshencë, se cila është i periudhë që për një njeri ndoshta shërben për t'i forcuar ato miqësitë. Natyrisht na lidhi dëshira për muzikën, muzikën rock, muzikën e fortë, hard rockun, dëgjonim grupe, jepnim kaseta njëri tjetrit, dëgjo këtë, unë kam marrë këtë sot. Edhe faktikisht tani që i kujtoj kanë qenë momente shumë të bukura. Mu paraqit për herë të parë ky djalë i dobët fizikisht. Apo po thash, këtë më duket se e merr era, ky duhet mbaj gura në përgjeva. Për te shakas, Indriti mund duket djalë i dobët fizikisht, por e ka kokën plot. Kam një admirim dhe një stim të madhe për të, natyrisht dhe si shok, edhe si artist, absolutisht si artist mund të them për shembull, ja, duke qenë dhe aventurier, më duket sikur gjithë jeta e Indritit deri tani ka shërbyer si një provë për të zhvilluar ato fantazitë e tij. Unë ndjej shumë të afërt një pjesë e imja, më ka shoqëruar gjithë jetës time deri tani. Edhe përveç se t'i uroj suksese atij dhe familjes tij të bukur, ju uroj dhe juve shumë suksese si emision, edhe tung talente. Keli një baba i ri në treg. Përshëndetje, tung. Tash kur jam njohur unë me Kelin, kemi pas një gjashmëri kështu edhe të ishin të dy kështu bësh. Po, ai është bjond, më bjond se unë, po edhe unë po ti rris flokët bëhem si bjond, më thon drejt. Edhe arrim shumë me flokë gjata të dy. Kuptohet, ai është më i gjatë se unë. E tha pak ai, ka qenë me shpatulla më të gjera, trup më i bukur kështu. Por ne kishim ca veshje që i ndronim me njëri tjetrin. Do më thënë, kishim një golf njërë që pastaj aq shumë ndronim me njëri tjetrin, një golf blu, se s'kishtë atërë edhe shumë veshje e drejgjë, po golfi ishte në shkonte në, se kishim flok të gjata, këshu, e kuptohen, banim pak si qana kishte dalë, këshu në për të, këshu pak mustache, pak si këshu. Si quaj ajo qana kishte dalë, se mjekër nuk quaj? E, s'quaj pra këtë gjohë një si ashtu, edhe banim të golfin e deri këtu edhe na sikur na rrinte mirë. Edhe aq shumë ndronim me njëri tjetrin. Edhe aq shumë na ngatronin në fakt. Do të thënë kështu, Keli Indriti, Keli Indriti. Aq sa në një moment të caktuar ne nuk e mbanim mend më, ne ishte golfi im apo ishte i Kelit ai në piknisje. Por fotot që kemi në adoleshencë, do të thënë janë të shumta ku herë jam unë me xhaketën kafe, herë është Keli me xhaketën kafe, herë. Kështu që jemi rritur me një garderob përbashkët ne të dy. Edhe e ka humbur Keli këtë si zakon, se herë pas here çoku msillte, jo në pal këpucë kështu. Prandaj se gjeja un golfin kur punoja në një televizion me Kelin e pas ka ves vit ka golfe. Jo, pra ja kam vjedhur unë. Ja kam vjedhur unë. Vetëm golfet ndronit, asgjë tjetër. Po, veshjet, garderob, thash. Vetëm garderob, vetëm garderobën.